Qeveria shqiptare do ta zhvillojë mbledhjen e radhës në 4 dhjetor në qytetin e Vlorës. Kjo për të nderuar qeverinë e parë shqiptare të krijuar në vitin 1912 në Vlorë. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria e Integrimit, Majlinda Bregu, në një konferencë për shtyp. Në orën 10 qeveria shqiptare në ndrejtimin e kryeministrit Sali Berisha do të mbajë mbledhjen e radhës në qytetin e Vlorës, në nderim të këtij akti, në nderim të veprës së Ismail Qemalit. Pra në 4 dhjetor do të jemi përsëri në Vlorë, tha Bregu. Qeveria e parë shqiptare e kryesuar nga Ismail Qemali u krijua më 4 dhjetor 1912 dhe punoi deri më 22 janar 1914. Fillimi i vitit 1914 solli për qeverisjen e Vlorës vështirësi, kohë kur do të dilte çështja e Beqir Grebenes, një oficer shqiptar në shërbim të perandorisë osmane, i cili organizoi një komplot në të cilin bëri protagonist të bisedave të fshehta edhe Ismail Qemalin. Si pasoi Ismail Qemali dhe qeveria e Vlorës jep dorëheqjen. Pra, në nder të qeverisë së parë shqiptare, qeveria e 100 vjetorit të pavarësisë do të kryej punën e saj në datën 4 dhjetor nga Vlora, duke rikonfirmuar kështu rëndësinë dhe vëmendjen për Vlorën dhe qytetarët e saj.